Policia rajonale Ferizajt ka shpërndar sot 60 pako ushqimore për 30 familje në nevoj. Këto pako që ishë në vlerë prej 100 euro shu blen me parat nga mini maratona e vrapimet që u mbajt me 12 qershor. Drejtori policis Basri Shabani tregoi se për zgjedhja e familjeve është bërë nga qendra për punë sociale. Jetët e grumbulluara nga mini maratona e cila ka karakter sportiv dhe human, sot përshpëndohen për familjet në nevoj të cilat familje me kërkesët tonë janë përzgjedhur nga qendra për punë sociale. Shuma e grumbulluara nga mini maratona është rreth 3000 euro, janë përzgjedhur 30 familje dhe shuma e një pako është 100 euro. Ndonë se sot u ndan pako për vetëm 30 familje, se ka më shumë familje që presin e pohon drejtoresha qendrës për punë sociale. Numri i rasteve në asistencë sociale është kogjë i lartë, tu e krasu me numrin e vogël, po që ne e falenderojmë jashtëzakonisht policinë e Ferizajt, të cilët me një mënyrë simbolike i kanë ndihmu edhe 30 familjeve që t'i aletojnë sa do pak edhe periudhën para bajramit. Në momentin kur dëgjohet që po shpërndohet ndihma, gjitha familjet vinë, por që ne kemi pas numrin e limitum, po shpresojmë që do na ofrojnë edhe donator të tjerë për me ndihmu me pako ushqimore. Ky organizim u bë me përkrajen e komunës Ferizajt. Agon Zhini Potoku tregoi se do të ketë edhe të tjera shpërndarje për nder të fesës së bajramit. Në vazhdimsi në Ferizajt përkrajon, tash është në prag të fesës të Kurban Bajramit, ku shumë të tillë që do të ndihmohen, në bashkëpunim me qendrën e punës sociale që ata kanë i posedojnë ato listat me familje nevojtore. Kjo është sot po filloi me policinë, që atë donacione që grumbulluara ta shpërndojmë, do të vazhdojmë me biznes e tjera, që besoj që do të lëmë vazhdimësi, deri në ditën e mërkurë do të jemi afër atyre familjeve që kanë nevojë për krahun. Përfitues të këtyre pakove ishin kryesisht nënat vetë ushqyese.